Vazhdon spektakli i Superkupës së Kosovës drejtpërdrejtë në palestrën së Zaj Suroj aty ku emocionet e para të këtij edicioni të ri të basketbollit kosovar përmblidhen tashmë në një atmosferë të jashtëzakonshme për ndeshjen e fundit të rekfinale të kësaj Superkupe. Bashkimi, si ta themi, një koçir i këtij evenimenti do të luajë kundër Golden Eagle Ullit në një duel tet interesant ku të dy skuadrat kanë investuar tej mase për të qenë gati për sezonin e ri. Normalisht ndeshjet e para zyrtare si zakonisht janë në Superkupë. Jemi drejtpërdrejtë në këtë sportier, do të jemi gramospilla që do të shoqërojnë në këto minuta në vazhdim. Besojmë që spektakli të jetë edhe në parket siç ishte në tre ndeshjet e para çerek finale. Por shohim rosterin e Golden Eagle Ullit me disa ndryshime gjatë këtij edicioni. Ai i pari që i prik se liste, Lis Shoshi, është bashkuar me skuadrën si lojtar vendor, teksa shohim edhe disa emra të huaj të rinë në anë tjetër, edhe bashkimi me emra të jetë, ta themi, eminent nga basketbolli vendor dhe normalisht investime si zakonisht nga të huajt. Po ashtu është rikthyer edhe trajneri Darko Radulović në radhët e bashkimit, teksa skuadrën e yllit nga ky fillim edicioni do ta udhëheqë trajneri John Owen, si cili do të startoj me këtë peshqe, Armstead, Brown, Morina, Smith dhe Roller. Pra peshqja që ka përzjedhur përfundimin e kësaj ndeshje, në anën tjetër Radulović, Smith, White, Zekiqi, Zekiri dhe Rikic. Peshqja që do të startoj për skuadrën e bashkimit, e cila ka dërguar sinjale qysh në merkato që do të jetë një skuadër që do të synoj këtë edicion. Pra kreun e tabelës me yllin si zakonisht një skuadër pak të viteve të fundit të jetë organizuar mirë, finalistë të edicionit të kaluar do të kërkojnë që pse jo të përsërisin atë rrugtimin që kanë pasur ndër këto vite ku kanë arritur të fitojnë edhe dy tituj kampioni me krye trajner ato Adis Peçiraki, që cili është edhe kampion aktual i këtij edicioni. Në fakt në këto ndeshje të para të kësaj, ta themi, Superkupe, para prakisht patëm sfidën Peja dhe Prizreni, e cila përfundoi me rezultatin 181 me fitoren e skuadrës së Pejës, teksa Trepsha dje poshtë skuadrën e Borës të sapo inkuadruar dhe vazhdimi u prodh nga skuadra e Sigal Prishtinës. Pra kemi kuptuar tre gjysmëfinalist, i fundit do të kuptohet vetëm pas 40 minutave potenciale, mund kemi edhe vazhdime si që ndodhë shpesh në ndeshjet e basketbolit, e duke ditur marbajtjen e ndeshjeve që i pam sot dhe dje. Rezultatet ishin të ngushta dhe mund shohim një ndeshje po ashtu të ngushtë edhe sonte. Tre shoqtarëve që gjykon takimin e sotëm janë Gjelal Mumini, Amar Gjekovic dhe Besim Vitaku. Këtë edicion pra Superkupën e ka marrë përsi për organizimin në qyteti i Prizrenit, pra palestra së Zaj Suroj, e cila është nga palestra për momentin më të modernizuara në basketbollin tonë për shkak të investimeve dhe ndryshimeve në vitet e fundit. Pra një palestra që i plotësohet gjitha kushtet për të organizuar një eveniment i tillë në mënyrën më të duhur të mundshme. Një minutë heshtje për Tyrhan Kosova. Nderimet për të ndjerin, teksa gjithçka gati që spektakli i çerekfinalës së katërt, në kuadër të Superkupës të nisë. Pra Trepça, Sigal Prishtina dhe Peja në pritje të kundërshtarit të katërt gjysmë finalist. Në shumë tashmë një pamje mrekullueshme nga tifozëria Arpagjikët, të cilët të nderojnë ish kapitenin e tyre dhe tashma drejtorin sportiv të skuadrës. Në tërtit të një koreografi fenomenale, teksa sfida ka nisur. Aksioni vjedhëstar për yllin doli Duar Bosh, ka
aksionin tashmë që organizon skuadra e bashkimit. Është Rikic me topin. Tashmë Maljek White, po von gjysmë distancë, nuk arrin të realizoj, topi I kthyer në përmendjen e Duarte, tashmë veteranit të basketbollit ton, Malcolm Armstead, I cili I rikthehet të ylli. Bon në këtë pasim Ylli dhe jam mundësia për pikët e para. Po të cena shënohet pikrish nga Maljek White. Pas asistimit të Mac Smith. Arrin të realizoj garda e bashkimit Armstead. Pëngohet në skrin. Provon për tre nuk shënon. Ndime në skrin ja dha Roller. Rikic. Edhe një tjetër topit e Maljek White. Pasimi anë është e Zeqiri. White, Gabon, nuk ka komunikim duhur me Samir Zekicin. Topi humbur nga ai që shënoi pikët e vetme deri më tani në këtë start takimi. Edhe një herë pasimi gabuar me Zekicin që është rehatuar ta themi në ambientin Prizrenas shënon në këtë depërtim Malcolm Armstead për të barazuar rezultatin e 2-2 Maljek White Zeqiri ndihmohet në skrin nga Zekici White provon nga ana shpër tre nuk arrin të shënoj Max Smith ka faul nga Lejson Zeqiri. Edhe ky me njës një tjetër edicion me skuadrën e bashkimit. Përshime dhe njerë faulin e tindaj Terrell Brown. Dhe një kjerit të yllit. Aksion I njës pikrësh nga aj. Armstead. Pasimit e Terrell Brown. Provon të depërtej në mesin e 7 lartëve. Arin të gjuaj, mirë po jo shënoj. Zekici me rebound. Izit aksioni shpejt. Vejson Zeqiri, ndalen dhe gjusëm distancë. Kjo e mirë gjuaj tja Rikic me një top në ofenziv. Gjusësësi nuk është rëzona asaj mundësin. Betët rezultatin në 2-2. Armstead. Me një crossover, mjaft mirë asistimi për roller. Provon nga vërësia, faulohet. Nga Rikic. Po tjetë në vijën e të lirave. Edhe njerë shërbimi që Armstead I bën roller. A I është përcoj qëndrimin statik të Rikish për të fituar faulin. Dy të lira për qendrën e yllit. Tëm që trofeu në Superkupës sezonin e kaluar e fitoj Trepça. Në cila rriti realisht I fiton dhe të gjitha trofet zyrtare. Duke kompletuar kështu 4 titulli. Me në përfundim pra titullin kampion pikrish në yllit në një seri fantastike prej 5 ndeshjeve. Arin shënoj roller për të dhënë avantajin yllit për erë të parë në këtë ndeshje. Zekici. Vejson Zeqiri Gabon. Provon të tepërtej aty, faulohet. Numri 23, Jacory Smith. Njerë fauli I Maljek White. Përsëri në vijën e të lirave. Do tjetë Jacory Smith. Gritët meriton Ismaili për të inkuadrua në loj. Reprezentuesi I kombëtarës e Kosovës ullet Lejson Zeqiri nuk ka një shënoj e shkurtër kjo tentative Jacory Smith bashkimi kishte të lashët a dhemi
paktën në dy sezonet e fundit që tregohet një skuadër konkurruese për të arritur në gjysmëfinalet të play-offit. Aty ku bashkimi ka qenë pothuajse shpesh herë një skuadër që gjithmonë ka synuar titujt. Këtë vit duken në paktën nga ato lëvizje që kanë bërë në mercato, mjaft mirë. Arrin shënoj në këtë deportim Max Smith për të barazuar rezultatin në 4-4. Armstead, Morina, e shë hapin e Terrell Brown në reverse, lëvizje shumë e mirë, mirë po. Finalizimi jo i dur, topi të djetë për bashkimin. Në kjo është treneri John Owens. Nga radhët e vyllit. Samir Zekiqi. Ismaili. Përsëri topi në duart e Malik White. E krijon hapësirën. Topi në brendësi, Rikic faulohet. Nga Jacory Smith. Edhe njerë iniciativa për t'ja vjedhur topin nga plani i dytë. Sara dhe nuk ecën. Shumë faule dhe gjyret e të lira në këtë fillim ndeshje. Epse kjo është faul i parë realisht nga radhët e yllit. Si do të njësë nga prapa kushi. Nuk do të ketë gjyret e të lira për Smith. Zekiqi. Pasimi në brendësi nga Malik White ka kaluar ku aksionit. Nuk arrin të gjej një zgjidhje të durë të kësaj loje ofenzive skuadra bashkimit. E cila bën ndryshimin e radhës. Zekiqi. Përsëri që le vendi për Leison Zeqirin. Armstead, Roller, Terrell Brown, i vjen në ndim Morina. Armstead dalet, pasimi krejtësisht në anën tjetër. Smith për tre shënon, apo jo, thjesht tundja rjetjes. Përsëri Max Smith, Rikic. Edhe një tjetër Zeqiri për tre. Atë që ti të bëjmë smiri, kësa radhe nuk e pati fatin. Ta ketë të sak topi për para nga Malcolm Armstead. Roller pëngon nga Rikic. Dhe si Vitagu gjykon faul. Donë se pak e vonshme. Qëjmë dhe njerë. Pauli Rikic ndaj Roller. Malcolm Red, që është inkuadruar në lojt e skuadra bashkimit. Shumë pak pik në apërësit gjusë në kohës të kaluar në këtë qerek finale të katërt të Superkupës. Kam bërë disa ndryshime gjatë këti edicionit të ri të basketbolit nga formatet së si të t'luen kompeticioni tjetër në nësëshëm Kupa Kosovës edhe play-offi me finalen që janë shtuar tashmë ndeshjet. Kush fiton 4, best of 7. Dhe Kupa që do t'luet vajtë ardhje deri në finale. Lokan aty tentativen Roller. Terrell Brown me crossover, një kundër një situatë në mesin e dy lojtarëve, pastaj futet, nuk arrin shënoj. Aksioni shpejt në anën tjetër. Ismaili provon të depërtoj, një kick out. Vogër çarkullon topi, Zeqiri për tre, nuk shënon. Malcolm Red me reboundin dhe faulohet.
Ja dhe njerë, topi kapë në sul. Përgatit të t'inkuadrohet kapiteni Altin Morina. Tira do t'jen për Red. Arin t'a shëllit parën. Nuk shënon gjuajtën e dytë. Aksioni për Malcolm Armstead. Pas me pas rezultati. Terrell Brown. Në të është Morina, topi në thëllësim, ja mirë roller, e fiton apsiren, tek pjesa e lyër. Ndaj kundështarit të ti, Red, Ismaili provon dhe përtimin, pak sa nxituar kjo situat, nuk arin shënoj. Armstead. Terrell Brown. Por ga ditët shoshit të inkuadrohet në lojë. Ka faul ndaj Terrell Brown, një ashtu dhe Arjan Çallaku, dy prurjet më të reja vendore të yllit nga ky edicion. Që të dy nga skuadra Pejës. Dy gjuaj të tjera për Terrell Brown, tashmë ka kompletuar numrin e fauleve skuadra e bashkimit. Dy personale rikish, Zeqiri, White dhe Morina me nga një. Arin shënoj për 9-5. Ismaili, provon depërtimin, nuk shënon. Luftohet për topin e kthyer. Shoshi luan i fundit. Do tjetë interesant të shohim pas veprimit që të kenë Shoshi dhe Morina. Ja, çfarë pasimi mrekullueshëm dhe pozicionim fenomenal i Lejson Zeqirit. I pa diktuar nga mbrojtja e yllit. Brown, faulohet. Në mben një tjetër faul ndaj Lejson Zeqirit, personalja dytë në gjas dhe tullet. Ashtu ndodhë. Samir Zekiqi inkuadrohet në lojë. Nuk shënon gjuajtën e parë lirë Brown. Në një ndeshje në një çrek të parë ku pati shumë gjuajtë të tjera dhe shumë piku gjeneruan nga kjo pozitë. Në tre avantazh i yllit. Smith. Morina. Red. Ismaili. Tenton në takthe për sërite Malcolm Red. Pasimi ti donë se i rëzgjekshëm të përton në duar dhe Smith. Nuk arin të shënoj bashkimi për sëri. Brown dalet për një treshe. E fort gjuajtja ti. Ismaili. Morina. Kërkon aksion të planifikuar, levizje shumë e mire Morines, kombinimi me Malcolm Red, shkëputet të një prapa, provon e gjysëm distancë, nuk shënon, reboundin e merë Çallaku, Armstead, një për një me Smith, crossover, Armstead, provon për dy, nuk shënon, edhe një tjetër Red, i kujteshëm Max Smith me topin prapa shpinës, deportimi ti nuk ka and one. Në solo aksion i
Max Smith. Gjithë shka bëri mirë deri te momenti kur nuk arriti ta finalizonte, ndonse u pengua këtu nga Gjozi Morina. Ulet Malcolm Armstead për të parë në loj. Do tjetë Zach Goodline. Shënë o gjuetja parë e lirë nga Smith, 18. Sakta dhe në të dytën. Ja dhe kryetari i komunës Prizrenit, zotri Shashir Totaj, gjithmonë në këto evenimente, normalisht të pranishëm. Brown, dy lëtanët, gjithsesi e gjenë apsirën për gjuajtu, nuk shëron. Red e dominon dubin e këthyër, Morina, pasimi në anë tjetër të Malik White. Kombinimi edhe njerë tjetër me Malcolm Red. Avantajë për bashkimin. 10-11. Një sëri e dobet ofenzive nga Yli. Çallaku. Pasimi ti devijohet me këm nga Rikic. Kjo super ngulitje nga Red. Brown, Shoshi, ball kushit për tre. Nuk arrin të shënoj. Malik White, Morina, provon edhe kënë nga një distancë e largët. E guximshme kjo, mirë po. Jo, mjaftueshme për të shënuar. Teksa ka faul. Kësurë do tjetë përsëri për bashkimin. Rikic, Morina. Pasimi me Rikic, pa faul nga Goodline. Gëndërurët për të parë në lojë Valen Bunjaku, bëtjuaj ndaj i skuadrës së ti në dy periuda të Ylli, viktet për sëri në bashkim. Gjatë rëktimit në titullin e parë të Yllit ishte shumë rëndësishëm për këtë skuadrë Valen Bunjaku. Auto kësh nga Lis Shoshi. Gjeneron tashmë 3 pik nga ky aksion skuadra bashkimit. Goodline. Vizje mirë e Terrell Brown, mirë po gabim në apa. Tjetër top i humbur nga skuadra Yllit, të cilët absolutisht mund të themi që nuk janë në momentumin e tyre ofenziv. Top i fituar nga Çallaku. Goodline. Brown, provon të deportoj. Pengohet në fund, nuk ka faul, protestohet. Morina. Malik White. Një për një me Brown, Rikic, Bunjaku. Me vizim ashtruese, o, oh, çfarë pasimi fenomenal. Gavallon Bunjaku. Super levizje ti. Me Rikic, që është tonë e përsi në 6 pik. Terrell Brown.
Nxjerr topin jashtë. Çallaku, lëvizje mashtruese. Son një rënje. Jo të këndshme. Në këtë tentativë për ta bllokuar Malik White. Vije më njëherë ndihma mjekësore, shpresojmë që gjithçka të jetë rregull me të. Ishte megjithatë një rënje rrezikshme. Ka mbetur edhe 7:8 sekonda në këtë çerek të parë. Se do tjetë Çallaku në vijën e të lirave. Arin Çënoj. Pika parë për Arianin, edhe ky reprezentues si kombëtarës së Kosovës. Edhe ky në rrugtimin e titullit të PES para dy edicioneve ishte shumë vendimtar, sidomos në pjesën e dytë të sezonit, pas ardhjes së trajnerit Hadar. Valon Bonjaku në aksionin e fundit. Nuk shënon. Shoshi nuk ka më kohë. Gjuan nga koshi në kosh. 12-16. Rezultati i çerekut të parë, pak pik. Mbrojtja agresive nga të dyja skuadrat. Efikasitet jo dash të mirë, pam në këtë çerek. Për cilën normalisht të dy trajnerët do të kujdesen që t'ja u transmetojnë lojtarëve të tyre që duhet përmirësuar. Pauzë e shkurtër për të kthyer me çerekun e dytë. Përshëmë edhe statistikat e këti çerekut të parë. Ylli pak më mirë për treshe. Nuk duhet të diskutuar për asnjërin skuadër. Nga 4 tentime nuk shënuan. Përsa në aspektin e gjuajtëve për 2, Ylli ishte po ashtu dobët. Vetëm 2 shënime në 9 tentime. Dhe po themi 7 pik nga këto 12 i gjeneroj nga gjuajtjet e lira. Nisur çereku i dytë, aksioni për bashkimin. Red i pakujdesshëm nga prapa Terrell Brown, shfaqet pengesë. Po faul nga Bonjaku ndaj Çallakut. Morina. Mbrojtja agresive nga Malcolm Red, duhet lirohet nga topi Morina. Good line. Mjaft mirë pasimi te Çallaku në anën tjetër. Në tjetër gjuajtje për 3, jo e sakt. Oh, s'fal lëvizje fantastike dhe good line. Që lë për dëshiruan në mbrojtje në situatën një kundër një me Max Smith. Good line. Lëvizje shumë e mirë me trup. Pasimi i tij
I gabuar Bunjaku. Rikic. Një për një me Gëzimorinën. I vjen asistencë në mbrojtja dhe Çalaku. Altin Morina. Bunjaku. Morina. Këtë vendosë gjua i kombinon për sëri me Valeon Bunjaku, një cini me tabel. Arin të realizoj time out. I pari në këtë ndeshje. Sa rodhe nga John Owens. Bashkimi që nga gjysma e që në këtë parë. E tutje. Është në një formë pak më të mirë se sa kundështarët e tyre të cilët ende nuk janë futur në ritëm. Ka dikund 5-6 minuta që Ylli nuk ka shënuar nga lojë e hapur. Ato dy pikë që erdhen nga gjyatet e lira, nga Çallaku. Po shojmë kanë projektuar një aksion të duhur në këtë situatë. Terrell Brown, Morina. Pasimi për Çallakun, rrotullohet mjaft mirë, provon të deportojë. Çallaku nuk ka faul, topi është lëmbyer pastër. Pasimi përpara dhe ja tashmë aksioni për ta shtuar avantazhin në 10 pik. Faulohet Max Smith. Fauli i Çallakut. Do vinë gjyqtarët për ta rishikuar situatën. Do tjetë jo sportive. Situata e fundit kur Arjan Çallaku godet dorën e Max Smith. Dy gjuaj dhe tira. Dhe aksioni për skuadrën e bashkimit. Në rinë ta që dojë gjuhet e në partë Lirë Smith. Sakt rregullohet në të dytën. 9 përpara bashkimi.
aksioni për sëri për ta. Kanë kaluar më shumë se një minutë e gjysmë në këtë çerek të dytë. Malcolm Red. Pasimi të Smith, promo për tre, Shannon! Ma në fund, një treshe në këtë ndeshje. Në pes të time bashkimi Shannon në treshen e parë. Dhe përësia shkën në 12 pikë. Treshja e Smith, një aksion në miri përgatitur për të ekspozuar atë në atë pozit. Armstead. Pengohet pasimi ti, ka vjedhur Altin Morina. Je për një me Jack Corey Smith. Qfar nuk shënon. E vjedh topin edhe njerë tjetër pasimi për Max Smith. Time out, John Owens. Atë që bën nga bim kapiteni bashkimit e përmizon për vetëm pak sekunda i pak kujdeshëm në bajtën e topit Malcolm Armstead. Super mbrojtje dhe angazhim nga lojtarët e bashkimit, energji e cila po duket po mungon të ylli. Rikthemi pas si timeouti, me aksionin e yllit, finalistët e edicionit të kaluar, që përmëndohen të gjenë ritmin në këtë fillim edicionit të ri, normalisht në ndeshjet e para zyrtare. Çallaku provon nga distanca, nuk shënon. Bunjaku. Ismaili. Edhe një tjetër Bunjaku, topi prapa shpines, topi në thëllësi për Red. Në zjeri ashtë Bunjaku, duke në formë shumë të mirë playmakeri kosovar. Bunjaku për tre, nuk shkon Ismaili me rebound. Punë shkëllqyeshme. Ofenzive, teksa dështojnë edhe një tjetër në box out. Lojtarët e yllit, Roller, levizë shumë mira për të shënuar me në fund. Nga pjesa lyer për 14-28. Smith, Red, në banë topin. Edhe një tjetër Max Smith, lirohet, provon për tre. Nuk shkon, topi të vijohet nga Roller. Ka faul ndaj Terrell Brown. Pauli par nga Meriton Ismaili. Ndryshime edhe të bashkimi është këthyre në lojë.
Malik White. Gjashtu dhe Rikic. Jacory Brown. Pasimi ti gabuar Temorina. Nuk po ecën asgjë. Te ylli për momentin. Zach Goodline që do të inkuadron në loj. Ullet. Pikrisht ai që gaboi Terrell Brown. Topi i dytë i humbur, i tretë në fakt i humbur prej tij. White. Zekiçi. Rikic. Smith. Çarkullojnë mirë pa topin lojtarët e bashkimit. Samir Zekiçi pak sekonda provon në ballore. Airball në këtë tentativë. Sa rodhe mbrojtje shumë e mire e yllit pak të në zonale për të mos lejuar topin të kaloj me zduarve. Goodline. Armstead. Morina. Edhe një tjetër Zach Goodline. Futut në vështirësi që se si e nëzirë topin jashtë. Morina që provon për tre. Nuk shënon. White, Rikic. Topi në prendësi për Zekiçin. Çakullon për mrekulli. Maljek. White që dështon me këtë iniciativ për tre. Nuk e preku fare Harkun. Good line. Roller. Ty fishohet Morina. Good line. Një për një me Ismailin. Pasimi anash. Dhe vjohet. Nga Malik White. Dy presje 4 sekonda në dispozicion për skuadrën e yllit ta zgjidhë këtë aksion. Armstead. Provon a fade away. Airball. Topi në duarte. Max Smith. Nisë me shpici. Mundohet ta mbyll vet aksioni, pengohet nga roller. Jacory Smith. Në finger roll, nuk shënon Morina. Për ta asistuar me njerë në follow up. 16-28. Samir Zekiçi. Rikic. Pasimi në brendësi, mjaft mirë dëpërtimi, faulohet. Malik White, i cili do tjetë në vijen e të lirave. Nuk është në gjuhetin e partë lirë. Sak në të dytën. Malik White. Armstead. Pak më shumë se 4 minuta deri në përfundim të pjesës së parë. Avantazhi në 13 pikë për bashkimin. Morina i pa kujdesshëm, tjetër top i vjedhur nga Meriton Ismaili.
i cili në dy të ndime nuk shëron mbështetën nga Lejson Zeqiri. E pa besueshme neglizhenca në mbrojtje nga Ylli, që lejojnë tre raste të bashkimit, dhe dhe sa ata të shërojnë. Good line. Faulohet. Roller. Morina. Good line. Armstead provon pothuajse nga rrethi i mesit. Nuk arrin të shënoj. Shkel vjen. Malik White i pak kënaqur me këtë vendim trajneri Darko Radulović. Regjia shpejt për të treguar situatën. Morina. Armstead. Ka dhe një tjetër me Morinën. Pravon për tre. Shannon më në fund. Në një step back. Gëzim Morina. Treshja par për Yllin. Dhe time out i par për Radulović. 19-31. Rezultatin e favorin e bashkimit. Kemi pauzë. Për kam betur dhe 2 minuta. 55 sekunda. Dire në përfundim të kësaj pjesët parë. Statistikat paksa më të përmirësuara nga të dyja skuadrat për faktin që kanë arritur shënojnë nga një treshe në 9 tentime. Edhe për dy bashkime vazhdoi ecurinë e mirë, teksa Ylli në përqindje nga 22% nga çeriku i parë ka përmirësuar në 30%. White. Rikic. Pasimi në brendësi. Nuk arrin të pranoj si shduhet. Malik White, good line, arrin të i rezistoj këti agresiviteti dhe presingu të bashkimit. Armstead. Roller, të përton, blokohet nga Rikic. Këndë zbritja është shpejt. Shkoni vetëm. Malik White. Për të realizuar edhe njerë blokada e Rikic. Good line. Çalaku. Hapet Morina. Good line. Zjerë topin jashtë, Çalaku. Bukur që akullat topi, good line për tre, Shannon për sëri. Në rritë Ylli, se përket efikasitetit.
Mali e Guajt. Jason Zeqiri për t'i kundërpërgjigjur. Nuk e gjen treshën. Good line. Në shumë i shpejt në këtë kundërzbritje. Nuk ka foul roller. Që arrin shënoj. Njënë zë dhe katër, 33. E dhe njërë roller që për cilë mjaftë mirë huqin e good line. Pak më shumë se një minutë. Në zbutur disa avantazhi. Mali Guajt me tabelë. Nuk shënon. Rikic me reboundin. Provon vetë në reverse. Nuk shënon asaj për të përmirësuar. Në mundësinë e tretë. Është Guajt. Good line. Çallaku. Roller. Nuk shënon nga afërsia. Mundësi për të vazhduar ritmin pozitiv. Rikic. Nga dhe një tjetër Guajt. Provon Ismaili nga distanca, nuk shënon. Morina e merë të më në këthyër, kërkon bështetje. Luan me good line. Divizi mashtruës e ti. Kutët Branda e nëzjerë të më njash për Morina. Tjetër treshë prej yllit. Ka përmisuar dukshëm e pika zdetin dhe qarkullimin e topit. Skuadra yllit, 27-35. Aksioni fundit, Guajt, vredi agresive nga Armstead, provon për tre, nuk shënon. Dhe këtu mbyllet, 20 minutë që i parë i kësaj svide. Me yllin që të regon në shenja jetë. Dhe të regon sinjale që në pjesën e dytë do të luaj në këtë formë. O më mirë për t'i bërë balë bashkimit e cila ishte skuadrë më mirë në këto 20 minuta totale të kësaj pjesët parë. Shkëputimi për pak për t'u këthyër, pasaj me pjesën e dytë të kësaj qerek finalit të fundit.